Kryeministri Risian Mickoski thot se zyrtarët e qeverisë po përpiqen të provokojnë një konflikt ndëretnik. Ai sërish nuk përmend emra, por pretendon se po bëhet nga elementë që kanë në dispozicion miliona para. Një pjesë e tyre janë zyrtarë të lartë të qeverive të mëparshme, të cilët po përpiqen të mobilizojnë njerëzit në terren, kryesisht për të manipuluar, edhe ajo që më shqetëson veçanërisht, ata po përpiqen të provokojnë konflikt etnik, domethënë të destabilizojnë harmoninë ndëretnike në Maqedoni. Kjo është ajo që më shqetëson më shumë sepse ata e kuptojnë se nuk mund të mobilizojnë njerëzit në asnjë mënyrë tjetër, e vetmja mënyrë është të provokojnë këtë lloj konflikti. Ne nuk do ta lejojmë këtë, i bëj thirrje publikut, mediave, qytetarve që të përmbahen nga çdo provokim. Herë tavon autorët e provokimeve të tilla do të mbajnë përgjegjësi, por ju lutemi bëni durim, tha Mickoski. Rreth kësaj teme sot për herë të parë është prononcuar edhe kreu i PDSH-s Mendu Thaçi, i cili ka deklaruar se duhet të presin të kalojnë 100 ditë të qeverisë mandat i do të shini. Besoj se këtë herë do të arim bashkërisht të kryojmë një kultur tilë politike që s'duhet opozita të cilmohet. Opozita duhet të cilmohet. Qeveria duhet të cilmohet, duhet të kritikohet. Se unë në bishpinën time të karierës time e kanë bartë këtë padrëci të skashme, me dini jo. Për të shea shumë, shumë, ma shumë se sa partitë që kanë qenë pushtetë. Vleni të shef punën e vetë dhe të shef marët turpe që i ndodhin, do të shohen mas një ditë rave, do të arronditim të gjitha, po popullin e thrasë që bashkërisht kalën në një hap të ri të kulturimit, edukimit, skenës politike. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Ali Ahmeti, ka takuar sot në selinë e partisë në Tetov ambasadorin e Bashkimit Evropian në Shkup, David Gir. Ahmeti gjithashtu foli për paralajmërimet tendencioze të kryeministrit Mickoski për destabilizim, duke shfaqur shqetësim për iskenimet të qëllimshme qeveritare, për fejsim të tjerëve me qëllim të defokusimit të opinionin nga dështimet e qeverisë. BDI është përkushtuar për stabilitet, siguri, paqe, marrëdhënie të mira ndëretnike dhe ndërqindësore, si dhe integrim europian dhe refuzon çdo tentativ inskenuese politike për destabilizim. Ndryshe, kryeministri Mickoski ka kohë që përmend mundësinë e destabilizimit, duke lidhur me aktivitetet e planifikuara të BDI-s në Vjeshtë. Me të njëjtën tezë, publikisht doli edhe ministri i Punëve të Brendshme Pançë Toshkovski, por as ai nuk dha më shumë detaje.